Qatë kofe ka 50 cent që janë Kosovë, o valla me mujt ka 1000 euro ja kisha qu. Veç le dalin e le t'knaqen. Se dhe na që tu, jashtë që jemi, mujna me dal po s'kena ko se punojna. Ju lutem anonim. Deshta edhe unë me tregu se po shoh shumë statusa palidhje, ju t'jashtit e natë Kosovës. Valla se di qysh po jetoni, a qka po boni. Unë vet jetoj jashtë, po mundona vet ka herë me kanë keq e mju qu pare në Kosovë, se familjes tem si familjes burit a e dini pse. Se kam jetu në Kosovë edhe e di qysh është jeta në Kosovë. Qatë kofe ka 50 cent që janë Kosovë, o valla me mujt ka 1000 euro ja kisha qu. Veç le dalin e le t'knaqen. Se dhe na që tu, jashtë që jemi, mujna me dal po s'kena ko se punojna. Amo, hiq kjetë se lojna me dal në për vikende. Amo, unë për veti po flas, kam jetu në Kosovë edhe di që shumë zor është me gjetë një punë ose me bo diçka, se kretë shkojnë me t'njofshëm. Edhe met në shpi që aty edhe paret kush mja jep një pare e medal. As unë për bez besoni mundona gjdo muj që i pare në Kosovë familjes. Bile me knaqin kur i shoh t'u dal nuk jam kundër hiq që e boj edhe snapa e Facebook që qesin foto t'u pi kafe a diqka. Dikush thot me njës teme po dalin e nej knej t'u li fjal veç ma halal i kan ato. Se qatë pozitë jam kan edhe unë kur jam kan qik. E ju që jetoni Kosovë, kënaqni, valla e mos t'janin për kur qo hiq. E na që jetoni a jashtë, pse puna ka 8 orë ose ka 10 kadale, pak, se type qash nuk lodhës se sonë vërtet. Unë buni se shohë deri për vikende, as fëminja po shëqyr jena shëndoshe mirë. Edhe bi jam vetë, kur shkoj Kosovë, nuk prejsë prej kërkujt, vëlla, fshi, laj, boj buk, s'ma merë mali me bo buk të shpia e nanës. Ani do që ponin, kur po shkojna, s'pona respektojnë, oju t'jashtit, boni vetvetja edhe eshe, qysh nërshoj, mosu bo kishe unë jam jashtit e nuk prej kisane me dorë.